ndodhin, ndodhin që dira. A e din, ku manuaf kështë i ka dalë? Ku manuaf në duke të lësë dëmëja, fitan. A, nuk e ferë. Se? A, kemi dalë trastar. Jo trastar, ne qasë 10.000 vota. A tu kënë kërka 1.500, ne u kina dhonë 10.000 vota ta. Ashta, o, në po atere okej, okay, ashta, qërë okej. Okay. Në kina korit ato, se në kemë bëhe sapin në me. A, po ma, okej, okay, super, stash mu. Se ato në kënë dimau, neve realisti të ofë në festival, ha? Pa, festivare, se dhe mos. Në të tove, në mënë fitori janë pinë, se të ishin lizme, për dëshonë mund që të në zemi. Të tove? Të ishin lizme, për dëshonë. Po, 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 pa. Po, mund që të në zemi. Në të kishin qitë sapata në vendin e pa 7.000, të kishin qitë 5.000. Po, po, 5.000, qitë që në në mund që. Pa. A, kësha u këndi, këta u ka pas efekt. Ka pas, ka pas, super. Ka funksionau, kja. Pa, në, ne u kina dhonë. Në disa vende me votën tonë kanë shku në Karposh, në Veljes. Kësho... Ashto? Pa, pa. Në prejtë. Super. Në sënë, dhe me thamë, kemë pasë të fërë, këtire Hugunovës. Po, po, po. Oke, okay. Për ne kemi pasë të nëtishme të dy qytetë shumë. Në, no, ne kemi bërë për të madhe. Kësho që i me. E ne pasra o menet gëstivarit se aj definitiv në lider së në bohën, vëtë të mund bënd të pisleqe dhe probleme. Të dame dhe bënd të dame, që barëm shtaj...